Horoskopi ditor 2 janar 2024 Shenja e par Astrologike Dashi Ju nuk e një frik nga konkurenca Të jesh në gjëndje të përvosh aftësit e tua kunder atyre të rivalve të denj është kënajsi Nëse keni aplikuar për një punë në botën tuaj profesionali duhet të theksoni aftësit tuaj ja u dhe heqse. Punë dhe nësi juaj i arqëm dëshiron të të sfidoj Demi Për ju të dashur dem, puna me ekspertët do të jetë e dobishme. Qëndroni të hapur për të mësuar nga mësuesit e kërkuar, duke punuar më shumë dhe duke u përqendruar përfundimisht do të fitoni respektin e të gjithëve. Aftësinë që fitoni nga ky projekt do ta hapin rrugën për një karrierë shumë të kënaqshme. Bëni sakrifica për të arritur dëshirat. Binjakët Mbrojtja e pasurisë suaj bëhet aq e thjeshtë vetëm duke marrë një politikë sigurimi. Një mas paraprake do të parandalojë një botë me lashe, Vendosin një aftësi kërkimore në punë duke krahasuar ofertat të ndryshme. Kjo do të thotë që së shpejti do të keni një marrëveshje të mundshme në lidhje që mund të jetë për nevojat tuaja dhe do të jetë e përkryer. Nga fordja. Ju jeni të kujdesshëm për të hyrë në një partneritet me personin e njohur dhe në fakt nuk dëshironi të ekliptesoni duke patur një bot të ngurt në mundësin e fuqisë të tyre ujore, duke i qënë më bindës do mund që të mba një pas vetës një individ shumë të fuqishëm që mund të ndihmoj në qështje të uaja. Luani, organizimi është qelëci për një performans të shkryshuar në botën të uaj profesionale pra në punë. Para se të filoni me një projekt, mblin një materialet e nevojshme, baroj një detyra duke hedhur hapa të vejgjel, do të kaloni vijën e finishit sa më shpet, më shumë se pritej. Nëse vendosni të frekuentoni palestrën, djeni se kërkon për kushtim. Kjo do tjetë gjë e duhur që duhet të bëni. Shenja tjetër zodiakale është virgjëresha. Mi aftë mbajtë të, të shtypur anën tuaj sensuale, këna shuni me pamjet tuaja dhe me fizionomi që keni, që ju ka falur universi, dhe kështu që do të keni mundësin për të përvuar aromat më të bukura. Sot do tjetë dita për t'i dhënë më shumë kohë kënaqësisë fizike dhe do të rezatoni. Në jetën tuaj do të keni edhe një botë zbavitëse ditën e sotme dhe do të gjeni impulset tuaja të bëni më shumë kreativitet. Peshoria Keni nevojë që të lini më shumë hapësirë spontanitetit në jetën tuaj, reflektimit dhe mënyrës të të shënurit i pavarur. Në vend që të shkoni në përdyqane ushqimore, drejtohuni në përparqe. Dihet që shenja juaj zodiakale në vend që të mbahet me merakun e një takimi, duhet ta anullojë dhe të shkojë në kinema sepse në fakt ka kohë për refleksion. Ka nevojë që në këtë ditë, që është i vitit, të mendoj për kënaqësi personale. Akrepi Në ditën e dytë të vitit, le të themi kështu që gjërat do të zgjidhen me fjalët me kujdes kur dikush kundërshton që ndroni të qetë. Është thjesht një një fillim viti i cili duhet ta prisni dhe të kënaqeni me egon tuaj dhe jo të tjerë. Në fund fundit ende po vendosni se cila është rruga më e mirë për ju dhe duhet të dëgjoni intuitën dhe zemrën tuaj. Organizimi i mjedisit është e rëndësishëm. Dhe shigjetari, Disa para të lënë më një anë do t'ju lejojnë që të bëni një blerje që dëshironi për të ardhme. Nëse keni menduar të blini një shtëpi, makinë ose kompjuter, që mund të jetë gjëja më e vogël që mund të blinin për këtë fillim viti, në fakt duhet të keni vetëm përqendrimin e të disiplinës të, të kursyerit sepse është shumë e rëndësishme që të kurseni në këtë periudhë kaq të vështirë. Brici japi. Ju jeni të lidhur shumë me punën, kjo dihet në 365 ditë të vitit, por në fakt puna juaj e shemballi dhe durimi do të paguhet. Në vend që të qetësoheni të përqendroni në një objektiv të vetëm, duhet që të relaksoheni paralelisht dhe të arrini këtë objektiv. Ju mund të prisni me vite, por shpërblimet do tej më të jenë për te gjithë atyre që ju keni inspiruar dhe kërkuar deri tani, sepse është momenti i duhur për t'u shpërblyer për çdo punë që keni bërë dhe ndoshta në momente të caktuara nuk jeni ndier të shpërblyer mjaftueshë. Ujori, mbajtja e një sekreti do të jetë me fitimin e besimit të një personi të njohur, por mos u abisni kur një lider i caktuar t'ju japi gjithmonë më shumë punë. Ju jeni një shenjë që i lini të rrjedhin situata dhe si i tillë Uh, ata e di shumë mirë që besohet tek informacionet sekrete sepse jeni dhe një shenjë astrologjike që besoni tek marrëdhëniet disiplinore dhe të rregullta, që nënkupton dhe marrveshjet kanë limitin e duhur. Komunikimi me natyrën dhe përgodhja e kafshëve shtëpiake do t'ju inspirojë. Peshit, shenja e 12 zodiakale në këtë ditë të dytë vitit, Do, tjetë të do të jetë me miqtë të qëndrueshëm të cilët do të sjellin ekuilibrin në jetën tuaj. Filloni të modeloni dhe sjelljen tuaj sepse kjo për të bërë më shumë të adaptueshëm dhe të përshtatshëm me të gjithë njerëzit që ju ndjekin në rrjetet sociale apo dhe me njerëzit që ju ndjekin në përditshmëri drejt për drejt, kështu që mendoni që të veproni me disiplin dhe do të kërkohet që të merrni drejtimin e një fushate për ngritje fondesh dhe bamirësie në botën profesionale. Ky fillim viti ka për të gjetur shumë të lumtur, kështu që qëndroni të gatshëm për këtë zhvillim. Për momentin na ndiqni në, në horoskopin e ditëve në vijim.